Armando Broja nuk është i vetëmi nëmër nëndë që ka Shqipëria. Një paracitje mirë me Italinë dhe një gol i realizuar ndaj Armenis ka bërë që Giuliano Skuca të tregoj vlerat dhe talentin e madhë që ka edhe në arenë në ndërkomtare. Surmuesi partizanit ka përfunduar së fundmi në radarët e një klubit të njohur italian. Bëhet fjal për ekipin e leqes që ka shfaqur interes për shërbimet e talentit Shqiptar dhe po monitorohet nga drejtuesit e klubit italian. Mediat italiane i kanë thuru relozhe Skukës për paracitjet e fundit me komptaren, madje duke konsideruar si një gjevair për të t'ardhme në sulmit kuqezi. Në Italis bullojnë gjithashtu se për Skukë nuk ka vetëm interesim nga ekipi leqes, oferta në drejtim të ti kanë ardhur edhe nga disa ekipe turke që kërkojnë të rëmbejnë talentin e partizanit. Skuka është duke zhvilluar një sezon mjaftë të mirë që përveç golit të realizuar ndaj armenis me komptaren, ka realizuar edhe 7 her me fanedhën e partizanit, si gola shënuesi i dytë më i mirë dhe duke luajtur një rol të rëndësishëm në fitore të demave.